Në prezantimi i tonit, e para që kemi dalë nga lufta dhe ca tregtar kanë bërë fitime në kurriz të popullit dhe duhet një tatim i jashtëzakonshëm, fix 45-a Enver Hoxha ka bërë titën gjë. E dyta dhe Karl Marxi. Pa tjetër, nga Karli se sot Karl Marxi sot e Soro, si për shënë si ka. Ama në Shqipëri e kemi bërë të gjë. Dhe teza tjetër, në më thonë që doli, ose s'pë i fare kësaj teme, po duhet të them këtë gjë. Unë të kështë qenë shumë dhe akord me Edi Ramën, më thonë të vërtetën, pa vërësish kritikave që kam për të dhe... Kush ishte teza tjetër? Ja, pra, pa të përfundon. Do kështë qenë shumë dhe akord që për gjatë gjithë vitit 22, pra vitit shkuar, tregu, po jo vetëm tregu, konsumatorin përgjithësi ka vujt i jashtë mase shumë nga çmimi i ngritur i naftës. Nuk ka rëndësi arsyet në të tash. Asnjë mas, zero mas, mori qeveria shqiptare për të rregullu tregun. E vetëm mas që mori kërë një bërë çmimesh. Dakord, bërë çmimesh, i ngrej ulej si DJ Bobo atje, i luat e si pas qefit, por pa një lidhje me tregun.